Katastrofa natyrore që goditi zonën perëndimore të Athinës la pas një bilanc tragjik, sidomos në qytetet e Mandrës, Nea Peramës dhe Elefsinës. 16 persona humbën jetën, pjesa më e madhe e viktimave i përkasin moshës së tretë, të moshuar që fatkeqësisht nuk mundën të largoheshin nga banesat e tyre. Autoritetet nuk e përjashtojnë faktin që numri i viktimave të rezultoi më i madh, për shkak se ende mbeten të përmbytura bodrume banesash dhe biznesesh. 6 persona rezultojnë të zhdukur, ndërsa 23 të plagosur po kurohen në spital. Banorët janë të dëshpëruar dhe të shokuar pasi më shumë se 500 shtëpi dhe dyqane, 350 makina, 50 skafe, 10 autobus dhe mjetet e rënda janë shkatëruar ose kanë pësuar dëme nga ujrat e rrëmbyera dhe balta. Autoritetet vendore kanë urdhëruar që edhe sot shkollat në zonën e goditur të jenë të mbyllura, ndërsa kanë shpallur gatishmëri të lartë pasi shërbimi sinoptik parashikon përkeqësim të motit edhe në shumë zona të tjera të Greqisë. Edhe një herë në të gjithë vendin është hapur debati për veprat publike, zjarret që kanë shkatëruar terrenin, ndryshimin e palishëm të shtretërve të përrenjve dhe lumenjve, si dhe ndërtimet pa leje që kanë ndodhur në dekadat e fundit. Kryeministri grek, pasi shpallje 3 ditë zije kombëtare, premtoi masa për të ndihmuar familjet dhe bizneset që kanë pësuar dëme. Mesazhe ngushëllimi i ka dërguar qeverisë greke presidenti i Këshillit Evropian Juncker, ndërsa Kipri dhe Turqia kanë shprehur gatishmërinë për të ofruar ndihmën e tyre. Shërbimi zjarfikës u është përgjigjur më shumë se 360 thirrjeve për ndihmë nga shtëpi dhe dyqane të përmbytura. Probleme në qarkullimin e automjeteve ka pasur ndërkohë në rrugën nacionale Athinë-Korinth. Να κινείται προς το μέρος του από ό,τι έγινε γνωστό και στο 30.